Eben, wir sind geile Moja hier. Ah? Aki geile. Kosht ka geile, se da la hile. Gjithë kënë për. Qa ki geile, qa geile ki? Valla, i plët. Po thua? Plët ti, une, gjithë kushe, kushe shtë. Ja, une, s'ma me një, s'kam geile. A ke pa mu, që shë në zëgjumi, me një. S'kam geile. Ti zan. A ta që kanë gajle nuk i zë gjumë. Po nuk kam zan se un. Ha. Ne diskutohet se më ki pa pram. Sot ti çdo nat po rrin çut, bra, ku po çon atë çut. Ti se më ki në atë që shkon kaj don kaos. Po. Ku po? Gaus të fol jam. Prej gajleve ke pasur ato. Ba dhe sigurisht, po ata jam po djekum kajtë më bëthin të më kuqë e sot. A pet janë të munqu ekstrem, lot, ekstrem. Ma mirë la... Se albjash? E laj i kërcimin, se o më mullë mu gjithë e kush. Se ku meritu në atë punë. Ja, ja. Kërcimin të vazhdoj, eh? Nuk e vazhdoj, jo, nuk e vazhdoj ma unë. Po vazhdoj popullore në kësa pa ti, mëse... Mëse në krej kom të e lagadag e dagadag. Se nuk bon? Nuk e vazhdoj ma as popullore, as vazhdoj. Ja, ja, popullore. Di më këtë edhe popullore. Popullore, ja u kalon gjithë. Po në popullore në valë që di, unë e... E para, që ja u ka që kom pësu me këtë tjetë kënë arketë më rendë, po... E? Problemi është që ma nuk du as popullore... Ja, ja, popullore së ta ka nalë kërkush. Dhe kërkush keq për popullore së ka folë. Veq për aso që për ishe, pedi. Pedi po ma asi që nuk po du, thjesht, më më thanë mu ti asë përsor, da që bëjnë, ashtu nuk janë. Gajle, gajle, a ki tjera këtu, që pa të njështë? Ka plot këtu e jeshte, plus probleme familje kam për këtu presmarje i... Pse asë kanë lonë në ardhë këtu? Që të jenë kanë kundra. Kajta? Jo vetëm familja dhe për gjithë... I lakët e... I lakët. Po dhe... Plus... Une jëm përla keq për familjë, nuk e din... E pëse... Je përla keq? Po... Pse u dove ti? Pse u dove? Pse u dove? Me ta ku duf me ordhë. Në ardit. Për momentit asë raportat e mija nuk i kam. Nuk i ki? Sa dhe gërbjës? Ka për emision, që është të... Përse se këmë bunë, ashtë ta, kam pasë dhe mija. Po ta është... Mënë ka vytë për më arë këto, për më arrit do shtyllat mija, ta është dhe... Përse duke të ajo të lacimi? Po vështë i mi. Ta është këtë delë për shemë, qa më ndonë ti? Qa ka me thonë? Nuk e di asë se kam i denë. Ti aki pasosh krat, ha? Po. Pi babës teme kam. Baza ti e kumar. Po normal, jo, se pi vetit s'ponësh.